I kemi nxjerr. Ta zëm për rastin e personave me aftësitë kufizum që lirohen nga zhduganimi i automjeteve, ne para dy vitesh kemi dalë me një rekomandim dhe kemi quajt absurd mu kërku për personit të verbër me pas patent shofer. Sepse është e pa mundur objektivisht mu arrit një gjë e tillë. Nuk kanë marrë në i veprim me sanu, pra është munges respektimit zbatimit të rekomandimeve që dalin edhe nga institucioni avokatit publik që është institucion kushtetur. Të se më falë avokat, propozimi 2016-2017 ka qenë shumë mai i favorshëm se ka qenë pa të përfshi edhe shoqëruesit, ndërsa tash jo. Pa tjetër, na kemi hasa dhe ligje tjera që kanë këtë problematik. Janë dy probleme, e para ligje që nuk miratohen, që kanë mbetë në draft që shumë vite, ta zëm ligji për shërbimet sociale dhe ligji për financimin e pushtetit lokal, që është shumë e interes, për një arsye të veçantë se komunat mojnë përgjithësi gogjet madhe në raport me respektimin e drejta persona me aftësi të kufizum, e nënën tjetër nuk kanë linja bugjetore të veçanta, ose nuk ndajnë mjete financiare, që i bugjetojnë, themi, këto planet që kanë të bëjnë me skemat sociale ose me shërbimet sociale, nënën tjetër janë ligjet me cilat, të cilat nuk janë të hartume, ose nuk i kanë pas kujdesin e mjaftushëm për me i respektu drejtat e persona me aftësi të kufizum. Prandaj, unë menaj që përfshirja konventës ka me e detyru edhe legislativin edhe qeverin me e pas kujdes dhe krejt aktet ligjore në ligjore me harmonizu dhe me përshtat me konventën e nënën tjetër. Ashtë edhe neni i cili i obligan, pa tjetër. Institucionet që ti përfshirë organizatat e personat me aftësi të kufizuar në gjdo nismë. Nënën tjetër ka muzgjeru edhe gama e të drejtave që kam imbullu me legislacion shtesë që duhet mu artu në tarmen në përputhje me këtë konvent edhe kështu që nëse respektohen edhe rekomandimet avokatit popullit në shumë raste kur kemi dalë me raportin për këto që është e besoj që ka mu përmirësu situata. Por lista e sfidave, problemeve dhe lista e rekomandimeve që na e kemi nxjerrë për institucionet në karshi të drejtave të persona me aftësi të kufizume është shumë e madhe. Në kohëve të fundit kemi bërë një hulumtim për çasjen trotuar, jo vetëm për personat me aftësi të kufizume, por në përgjithësi për trotuar, edhe gjetjet janë tepër shqetësuese. Avokat, vetëm për qenë korrekt, kemi 2 minuta të fundit që të rrini ta përmbledhni, por në të lutem. Po, faleminderit shumë. Janë të shqetësuese dhe kjo vën spikom shqetësimin tonë të kamatshëm e të përsëritshëm disa herë që zbatimi i ligjit nështë është qelësi i krejt të zgjidhjes së problemeve, sepse edhe çështjet e aftësimit, riaftësimit, punësimit, edhe çështjet tjera që lidhen me çasjen, qoftë fizike, qoftë marrjen e informacionit, marrjen e shërbimeve, unë besoj që kanë më përmirësu ndjeshëm nëse ne si shoqëri fillojmë me zbatu ligjin edhe me qenë llogaridhënës dhe përgjegjës tek rastet kur dështojmë me zbatu ligjet në përgjithësi. Se krejt në fund, duhet vetëm një përgjigje në lidhje me gjithë këto diskutime dhe këto sfida. A ka sfidë për shtetin e Kosovës për zbatimin e konvencës në ndonjë kohë të shkurtër? Padyshim që po. Padyshim që po, të drejtat, respektimi drejtave të njeriut kërkon investim. Ne nuk mund të konsiderojmë investimet kapitale si gjithçka që e rregullon në shoqërinë tonë, investimin në shërbime, investimin në arsim, investimin në respektimin e katalogut të